janë në fakt të pyesja më konkretisht lidhur me dy fronte, tani nëse i konsiderojmë kështu, atë që ka nisur më parë në Gaza dhe atë që nisi këtë të shtunën e kaluar më sakt me Iranin. Në çfarë pozitash është Izraeli sot që flasim, me dy fronte të hapura, me ndërkombëtarët që duket se i kasin mbështetje, por që në fund të ditës mbetet Izraeli i sulmuari nga Irani gjithmonë. Atëherë, unë do të ndaj përgjigjen time në dy pjesë. Sa u përket kapaciteteve, ne i kemi, pra e kemi forcën për të luftuar në të dyja frontet. Ne, ama e shohim, që t'jemi sinqert, e shohim si një luft egzistenciale, pra, si në jug, ashtu edhe përball Iranit. Kur them Irani, kam parasysh edhe aleatet e tyre, Hezbollahun në Liban, që vazhdon kërcënon Izraelin veriun kryesisht për 6 muaj tashmë. Në Gaza, është e nevojshme që të sjellim gjithë pengjet në shtëpi, dhe pa ardhur pengjet në shtëpi ne nuk gjejmë rehat. Kemi 133 pengje të cilët mbahen në Gaza dhe nuk e dim në çfarë situate janë, nuk e dim sa prej tyre janë ende gjallë, nuk e dim nëse ata që janë gjallë në çfarë gjendje janë. Kemi, pra nuk kemi asnjë lloj informacioni, as nga kryqi kuq, nga asgjë. Kështu që pa ardhur ata në shtëpinë e tyre, pa qenë të sigurt se Hamasi nuk do të sulmoj sërish, lufta në Gaza do të vazhdoj. Ky është një prej fronteve. Ne mendojmë se ky është një luft e drejtë dhe është një luft që duhet ta bëjmë për sigurinë e qytetarëve tanë. Në veri, ne sulmohemi vazhdimisht nga Hezbollahu, që janë aleat të Iranit. Ata hedhin raketa, dron me eksploziv, madje sot, vetëm sot në mëngjes, pati disa persona të plagosur nga shpërthime eksplozivësh nga Hezbollahu, dhe sulmi që ne përjetuam të shtunë duke u thirrë diel nga 300 raketa nga Irani, më shumë se 300 raketa, është në fakt fronti i tretë që i bashkohet atyre dy fronteve të luftës që i kishim. Pra, nga pikpamja taktike, nga pikpamja ushtarake, ne kemi kapacitetin për të marrë me këto fronte, por nga ana politike, ne nuk duam ta bëjmë këtë. Pra ne politikisht nuk duam të shohim një përkeqësim të situatës. Besoj që populli i Izrael është i lodhur. Nuk kemi pasur kohë të varrosim të vdekurit. Nuk kemi pasur kohë të mbajmë zi për ata që u vranë në masakrën e 7-tetorit. Ne duam që njerëzit të tikthehen rutinës sa më shumë që t'jetë e mundur. Por, nga ana ushtarake, si që thash, jemi pra në gjendje të mbrojmë popullin ton, do vazhdojmë të bëjmë këtë gjë, sepse për ne nuk është çështje dëshire, është çështje eksistenciale, dhe ne duhet të bëjmë çmos që populli ynë e para të jetojë, thjesht jetojë, e pastaj të jetojë i qetë në paqe. Unë shpresoj që fëmijët tanë të arrijnë të kuptojnë të mirat e të shkuarit pas në jetën normale. Me këtë sulm të Iranit, ne pam bashkëpunim nga fqinjët, pra nga fqinjët që na kanë ndihmuar për të mbrojtur qiellin e Izraelit, dhe duhet i përgëzoj ata për këtë, vende si Jordania, vende si Iraku, pra vende me të cilët edhe kemi konflikte, kemi mos marveshje, por të gjithë e kuptojnë se qielli duhet mbrojtur nga agresioni i Iranit. Sa përket fronteve të tjera, unë shpresoj që fqinjët tanë të thrasin mendjes dhe të kuptojnë se duhet të arrijmë në një zgjidhje paqësore, sepse kjo situatë nuk mund të vazhdojë. Dhe përgjegjësia e parë e qeverisë sonë është që të kujdeset për sigurinë e popullit të vetë. Dhe ajo do të bëjë pikërisht këtë, derisa të arrijmë në atë pikë që të themi se njerëzit janë të qetë, janë në paqe.